Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani premton shpallin e zgjedhjeve të reja pas shkarkimit kryetarëve në veri të vendit. Në një deklaratë për mediat, kreu i shtetit në Prishtinë konfirmoi se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është duke i proceduar për konfirmim final në shkrimet dhe brenda 30 deri në 45 ditë nga shkarkimi do të caktojë zgjedhjet e reja. Në qoftë se ndodh një gjë e tillë, do të thotë midis 30 deri 45 ditësh është afati brenda cilit unë si president të caktoj zgjedhjet e reja lokale. Pra, besoj që është çështje paraparthash më shumë qartë me ligjin dhe udhëzimin administrativ dhe KQZ-ja po vepron sipas këtyre procedurave, është shumë e rëndësishme ta potencoj një gjë. Krasaj, presidenti i Kosovës theksoi nevojën e bashkëndimit me faktorët ndërkombëtar. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Ministri i Drejtësisë së Shqipërisë pranon negociatat me opozitën për garantimin e votave në miratim në amnistis penale. Ulci Manja tha se janë gati të ulen në diskutime, por që propozimet e opozitës nuk duhen të bien ndesh me parimin e amnistisë. Ta mishton dhe protestuesit e tjerë mbas vitit 2020. Po patjetër, mos sepse Komisioni Ligjeve, ministri që është për garantuar zbatimin e parimeve të kushtetutës, barazia para ligjit. Ne nuk mund ta amnistojmë protestuesit e lulzimit, dhe të mos amnistojmë protestuesit e tjerë që protestojnë në Shqipëri. Kështu që ky është mesazh i mirë që dha dje. Edhe opozita. Nga Vlora, ministri i Drejtësisë konfirmoi se nuk mund të ketë amnisti për ata protestues që kanë shkatruar prona me dhunë apo kanë goditur policët për shkak të detyrës. Sipas rregullores së kuvendit, ministri theksoi se drafti nuk kthehet më në Komisionin e Ligjeve, por se janë të hapur për amendamentet opozitës që do t'i bashkangjisin në seancën plenare kur të futet në rendin e ditës amnistia. Shembja e aksit Korçersek pritet të bëhet pjesë e diskutimeve mes ministrit të brendshëm Tauland Balla në Kolonjë me drejtuesit e qarqeve Korçë dhe Gjirokastër gjatë analizës vjetore të dy drejtorive të kufirit. Patjetër, edhe për këtë çështje do të diskutojmë gjatë mbledhjes që kemi. Për shembjet që posoi kjo rrugë, ende në ndërtim, opozita deklaroi se do dorëzonte një padi penale në organe ligjzbatuese. Trajtimi i rasteve të pastrimit parave, si dhe memorandumi i mirëkuptimit mes Shqipërisë dhe Kroacisë ishin në thelb të diskutimit me zyrës për luftën kundër korrupsionit SPAK dhe krimit organizuar të Kroacisë, si dhe me përfaqësues të opdatit në Shqipëri dhe Kroaci. Takimi kishte për qëllim bashkëpunimin dhe shkëmbimin e eksperiencave në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Homologët shqiptar dhe kroat ndan njohuritë e tyre mbi reformat legjislative të ndërmarra nga Kroacia në kuadër të procesit të pranimit në Bashkimin Evropian. Pasi Parlamenti në Shqipëri miratoi ligjin për zonat e mbrojtura, deputeti i Partisë Demokratike Ina Zhuba gjatë një konference të mbajtur me ekspertë midisit tha se ligji i kthen zonat e mbrojtura në sheshe ndërtimi. Socialistët kaluan me 74 vota pro ligjin për zonat e mbrojtura, teksa në seancë votoi jashtë sallës së parlamentit një grup aktivistësh të shoqërisë civile dhe deputetë të opozitës protestonin. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.